E shikoni të shtizën këtu? Çfarë i kujton kjo shtiza? Dhe përse e përdori? Atëre, këto shtizat e gjata, këto gjelpërat, në kohën time për shembull, përdoreshin për të qepur dyshekët. Të gjithë njerëzit në atë kohë, kur vinte gushti shtatori, i shqepnin dyshekët, i shkriftonin edhe i qepnin prapë. Kjo përdorej për të qepur pullat nga lart dhe nga poshtë dhe për të bërë ansoret e dyshekut që i vinin vinte katror dyshekut në të dy anët, lart e poshtë. Pra këto janë ato gjelpërat që qepnin më përpara, qepnin dyshekët. Unë të gjërat e vjetra i ruaj se i kam pasion. Më pëlqejnë shumë për t'i ruajtur. Ka pas edhe kështu rrobullake, por rrobullakja nuk e di ku do ketë zëndon me një syrtar tjetër kështu. Por kjo që më doli, edhe përdorim edhe spangon. E kam edhe spangon që i qepnim dyshekët. Pra kjo isha që doja të tregoja sot. Sokorafi, i thoshim nga ne omastime nga Gjirokastra dhe gjelpër për dyshek përdoret në përgjithësi. Mund të jetë në krajina të ndryshme që mund t'i thonë, po nuk e di. Qose dini mund t'ma thoni. Miru pafshëm në videot e tjera.